konsideruar nga OBSH si sëmundja e shekullit, depresioni duket se ka mbërthyer edhe Shqipërinë. Një studim i fundit i Instat dhe ISHP, realizuar përgjatë vitit që kaloi, tregoi se 56.6% e grave dhe 40.1% e burrave të grup moshës 15 deri në 59 vjeç deklaruan se kanë vuajtur së paku një herë nga depresioni. Më i përhapur mes grave, në këtë raport citohet se në qarqe të caktuara, kjo sëmundje ka prekur deri në 70% të femrave. Korça është qarku më depresiv, me 69.3% të grave, më pas vijnë Gjirokastra dhe Fieri, me shifra thuajse të barabarta rreth 66% të grave, dhe më pas Elbasani me 62%. Për meshkujt rekordi mbahet nga qarku i Gjirokastrës, me 62.8% të burrave, i ndjekur nga Fieri me 62.2%, Vlora me 57.3% dhe Dibra me 54.7%. Shqetësuese mbetet prezenca e kësaj sëmundje edhe tek të rinjtë, të cilët e kanë raportuar rreth 40% të djemve dhe 55% të vajzave nga 15 deri në 19 vjeç. Shtimi i rasteve mes të rinjve pranohet edhe nga qendrat komunitare të shëndetit mendor në Tiranë, të cilët raportuan në ISHP se mbi 5.000 adoleshentëve ju është hapur kartel shëndetësore. Duke pranuar limitet e këtij studimi, ISHP sqaron se rezultatet e anketës 2018 nuk përfaqësojnë matje të saktë të prevalencës së depresionit në Shqipëri, por vetëm një vlerësim të përqindjes së njerëzve që raportojnë se janë ndjerë në depresion në kohën e intervistës. Por ndonë se OBSH ka ngritur alarmin prej vitesh për rrezikun që po i kanoset botës nga sëmundjet e shëndetit mendor, vendi ynë është thuajse krejtësisht anemik sa i përket numrit të ekspertëve të kësaj fushe. Aktualisht Shqipëria ka më pak se 2 mjek psikiatër për 100.000 banor, nga 8.59 mjek që është standardi vendosur nga OBSH. Rreth 70% me depresion, 70% e grave. Shkonte ndaja me Valentinën, psikiatrën, Angelën, psikologe, për ta diskutuar këto informacione që duken shumë shqetësuese. Ka kon fakt që është bën alarmi për këto, apo për ju nuk? Unë do thosha se jo më kotë është vën alarmi, por jo të gjitha janë rastet të diagnostikuara me depresion. Edhe studimi paka shumë e sqaroj këtë gjë, që ata janë të anketuar dhe të pyetur nëse kanë kaluar ndonjëherë periudha hidhërimi në jetën e tyre. Periudha hidhërimi. Ti je hidhëruar dhe depresion tani janë dy përcaktime të ndryshme, ndryshojnë. Se ti hidhëruar mund të jemi shumë shpesh. I pikëlluar, i mërzitur. Do me thënë, këtë nuk mund të diferencojnë do të vetë njerëzit, ndërsa të diagnostikosh pastaj një depresion, është një punë me gjërë, është një hap tjetër. Ka kriteret të diagnostikimit. Si është pyetja që është bërë konkretisht në studim? A jeni ndjerë të mërzitur në dy javë dhe fundit? Të mërzitur? Që përcaktohet ajo dy javë, mund të ketë shkaqe natyrore që mund të jenë divorce, që mund të jenë ndjerë të mërzitur, mund të kenë arsye familjare të tjera. Për shumëll do thoja unë te gratë, ju është larguar burrin e migracion. Atëherë normalisht një grua do ndihet e mërzitur. Një fëmijë, një adoleshent që ka ndërruar një shkollë, ose ka ndërruar shkollën dhe për momentin, psikologët i dinë më mirë dhe këto gjëre, janë ato keq përshtatjet që pësojmë nga kalimi në një ambient të ri. Kështu që janë shumë faktorë të cilët mund të bëjnë që një person të ndjeti mërzitur. Pastaj, kur flasim për depresionin, ka kritere. Ka kritere të tjera. Angela? Kur bëjt fjallë për shëndetin mendor, është një temë gjithë delikate dhe është shumë e gjërë për të komentuar nga ana e specialistëve dhe për të perceptuar nga publiku që ne na dëgjon në përmjet televizionit. Sigurisht edhe nga ato qytetarë që ne punojmë për ditë. Kur flasim për problemet të shëndetit mendor, normalisht ato janë të ndara, sepse problemet të shëndetit mendor jo detyrimisht duhet jenë probleme psikiatrike, pra si që është zonja në studi me profesionin e saj, që do të thotë ka nevojën e përkujdesjes me anë të medikamenteve dhe me anë të një terapie të gjatë, për ta shpjeguar këtë gjë, dhe nga ana tjetër kemi psikologun që merret me problemet psikologjike, me problemet emocionale, që kryesisht mund bëjmë pjesë neurozat. Psikozat janë çështje të tjera që merren më gjatë dhe duhen trajtuar edhe me anë të medikamenteve dhe me një trajtim më të gjatë
ose më të gjerë për sa i përket specialistëve. 70% që është shifër që duhet të drejtohet më shumë tek psikologu se sa të psikiatri. Nëse ne kemi të bëjmë anë të një statistike, normalisht statistikat për shumë viti 2016 ka qënë viti që ka qënë depresioni më i madhë në mbar botën, është një studim global që kanë arritur statistikat të kësaj natyre, dhe normalisht është viti që kanë pasur divorca më shumë. Në 2016. Sigurisht që mund kenë lidhje njëra me tjetrën, sepse pasojat e divorcit dihen. Përsa i përket episodeve depresive, asaj mërzis që ne themi, asaj të pa qënit, ndoshta të pa lumtur, si që mund të konsiderojnë njerëzit, absolutisht që janë të vërteta, sepse gjithse cilin nga ne të pak të njëtën ton, ka kaluar episode depresive të natyres të ndryshma. Kemi humbjen e një fëmije, kemi ndoshta marrjen e një note negative që fëmia e ka përjetuar shumë keq emocionalisht, që mund tjetë ose marrin me rastin e studentve që nuk fitojnë shkollën që ato kanë dëshiruar apo nuk marrin sezonin e provimeve. Apo edhe një ngarkes në sezon provimesh. Apo edhe një ngarkes fare e thjesht mund të bëhet shkak për të qenë palumtur. Edhe depresioni duhet theksuar kjo gjë. Depresioni ndoshta është diagnostikimi më i madh si çrregullim në siç quhet sëmundja e shekullit. Do të thënë njerëzit stresohen nga vetë dinamika e natyrës edhe jetesës, dhe normalisht mund të kenë edhe çrregullimin e depresionit, pra diagnostikim të kësaj natyre, sepse ajo përfshin edhe pjesën tjetër të organizmit të njeriut, jo vetëm nga ana psikologjike dhe mendore, po edhe nga ana manifestohet me shenja fizike. Manifestohet dhe është më i kuptueshëm nga familjarët dhe nga pjesa e njerëzve që të shoqërojnë. Cilat janë arsyet, nëse mund të rendisim që pse tek gratë më i lart niveli i depresionit? Arsyet janë nga më të ndryshmet normalisht. Te gratë janë më të ndjeshme. Gratë janë ato që lindin, pra që e gjithë pjesa e tyre hormonale fillon edhe ndryshon. Gratë janë ato që kanë çdo lindje ka depresionin dhe kur e kalojnë menopauzën shpeshherë shoqërohet me depresion me simptoma depresive. Si thua, kanë marrin shumë përsipër gratë në vendin tonë. Gratë marrin përsipër barrën familjare, marrin edukimin e fëmijëve, burrat janë pak më të distancuar në problemet e tyre. Jo, më shumë të përfshira një çik në Shqipëri për shkak të mentalitetit që vazhdon të jetë në vendin tonë. Plus që gratë kalojnë dhe probleme të tjera, kalojnë trauma shumë në jetë, që do të thotë shkak për një çrregullim depresiv mund të bëhet edhe lindja. Lindja që është një proces fiziologjik, që është një proces i bukur, po në fakt, në disa raste, mund të bëhet shkak për një çrregullim depresiv. Menopauza, pastaj që tha psikologja. Mirë, po këtu ka barazi, ka menopauz, ka andropauz, do më thënë për të dyja gjinin, ndërsa lindja është më... Nuk manifestojnë njësoj, jo. Andropauza është një komplet tjetër nga menopauza të gratë, tek meshkujt përjetohet pak më letë. Më letë. Unë do të thoja që ndoshta femrat janë ato të cilat e manifestojnë më shumë në përmjet të folurit, në përmjet gjuhës të tyre verbale, shqetësimet që ato kanë. Duke marrë shkas që, si që thotë Valentina, psikiatre, po përsa i përket lindjes. Lindja kemi çrregullimin postpartum, që është depresioni pas lindjes, që përfshin ato ditët e lehonisë, që tashmo janë bërë shumë të dëgjuar dhe kemi dhe një sensibilizim të madhë nga ana e njerëzve specialistë, qendrave komunitare të shëndetit mendor, mediat gjithashtu, që e afrojnë ose përqafojnë qytetarin që të shpjegoj përsa i përket këtij lloj çrregullimi. Menopauza pastaj ka probleme që lidhen me anën e fizionomisë së individit, nga ana biologjike, dhe pastaj me pjesën psikologjike, emocionale, që ndikojnë në mënyrë të drejtë për drejtë tek personi, dhe të shumta janë gratë të cilat kërkojnë ndihmë nga ana e një psikologu për gjendjen emocionale, thonë në një moment ndihem e trishtuar, pastaj në një moment tjetër kam luhatje. Bipolare, sjellje bipolare, luhatje emocioneve brenda një periudhe të shkurtër. Kjo edhe për shkak të lëvizjes niveleve hormonale. Lëvizje hormonale është ajo? Po patjetër. Nuk tu qesh, këtu mërzitet. Hormonal ndryshojnë hormonet. Ndryshon komplet, ashtu siç ndryshon moshën e pubertetit gjendja hormonale. Po më të ndjeshme, qajnë më shpejt. Nëse një histori apo një film nuk do t'i prekte para shumë vitesh, momentin e menopauzës do qajnë edhe për një gjë fare të vogël. Nësa për meshkujt, do të thoja që meshkujt janë të...
e kërkojnë më vonë ndihmë, nuk e kërkojnë ai shpesh sa që kërkojnë femrat. Por kur e kërkojnë janë kur e kërkojnë duhet të jenë në pikë të fundit pastaj, duhet të jetë moment të fundit. Kur të arrijnë, domethënë pjesa më e madhe e meshkujve vuajnë nga çrregullimet e ankthit. Më pak depresion, por nga çrregullimet e ankthit vuajnë shumë. Janë më shumë të natyrës së psikozave sesa natyrës së neurotike. Të paktën megjithatë ka edhe meshkuj neurotik sepse nëse do flasim për periudhën e andropauzës, kemi një rënje pak të potencës seksuale që për meshkujt përbën një nga faktorët e ekzistencës, si thua. Kështu që në atë periudhë sigurisht që do përjetojnë po. E qartë, po, të gjitha ato që që përmendët juve janë gjëra që ndodhin në cikle jete të zakonshme, në normalitet të gjërave. Duket sikur nga studimi ka diçka më shqetësuese. Ka, domethënë, një shifër që vjen në rritje. Në cilët mund të jenë këto faktor ekstra? Studimi varet sepse në çfarë familje, sepse ne nuk jemi, as unë as psikologi Angela nuk besoj se unë nuk jam pjesë e këtij studimi. Dhe varet se me çfarë familjesh i 16.000 familje kanë përshtypjen, varet se çfarë niveli, se ka edhe statusi ekonomik që ndikon. Mirë, po ato kanë bërë normalisht një shpërndarje të kampionit që tjetë sa më përfaqësues. Kur bëhet fjalë për studime të kësaj natyre, për statistika, gjithmonë duhet marrë parasysh kampioni i njerëzve. Për shembull, nga kronika ne pam që në qytetin e Korçës është qyteti më depresiv dhe qyteti i cili ka më shumë probleme të shëndetit mendor apo emocional. I qëndroi kësaj pjese. Ndoshta jo në mënyrë të përpërshtatshme. Po pse Korça, për shembull, edhe pse qëndron? Po Korça, nëse ju i ndiqni kronika dhe lajmet, normalisht është me probleme më të larta në familje. Janë persona që kryen dhe krime në familje. Kjo mund të vi për shkak të kushteve ekonomike, sepse ne dimë që Korça nuk është se ka ndonjë aktivitet ku njerëzit të punojnë ose të ketë sipërmarrje që të jenë më shumë të angazhuar. Isha shumë dakord sepse nuk është në qytetet më të varfra, është nga qytetet që lidhen me emigracionin. Largimi i meshkujve në emigracion duke qenë dhe vonë një destinacion turistik, dimër verë ka përfundoj, domethënë. Nëse do të marrim pjesën e emigracionit te Korça, kjo përbën divergjencën kulturore që ata kanë jashtë edhe momentin që kthehen në vendin e tyre. Është mundësia e psikozave të fshehura që nuk janë diagnostikuar më përpara. Është mundësia e modelimit që ne nuk kemi një modelim të duhur momentin që shikojmë që dikush mund të kryejë një krim në familje edhe ne na bëhet më kollaj për ta kryer këtë krimin në familje. Më thënë, gjithçka ka një zinxhir dhe ka një hall që pse ndodhin këto gjëra. Unë jam e sigurt që nëse bëhet një statistikë tjetër për krimet, normalisht Korça mban një vend realisht me një shifër të lartë. Unë merrem përdit me raste dhe me aktualitete duke i komentuar normalisht si psikologe dhe hasim shpejt probleme, gjithmonë shpesh probleme në Korçë. Dhe kjo ka specifikat e veta arsyen pse ndodh. Sa do që ato të emigrojnë, prap gjendja në Korçë, Korça është e varfër. Tani që po zhvillohet turizmi në përfshatra, ka disi mendoj më shumë lëvizje dhe më shumë ndryshim të ana e njerëzve se si aktivizohen, sepse marrëdhënia me punën është marrëdhënia më e mirë që e mban individin gjallë dhe e mban në aktivitet. Marrëdhënia me punën bën që individi të qarkullojë gjithë gjaku në trupin e tij dhe gjaku kalon te sistemi nervor dhe sistemi nervor nuk pëson ndryshime ashtu sikur se mund të pësojë ndryshime duke ndjenjur ulur dhe duke u marrë me një telefon ku redukton emocionet, redukton marrëdhënien me njerëzit, redukton të folurin dhe komunikimin, nuk kemi më empati ashtu sikur si kemi pasur në marrëdhëniet tona ashtu personale, ashtu dhe ndërpersonale. Këto janë probleme që arrim deri tek statistika dhe arrim deri tek përfundimi që shikoj se ka probleme të shëndetit mendor. Unë mendoj që momenti për Shqipërinë është të ndajmë çik problemet e shëndetit mendor. Janë ndryshe problemet psikiatrike dhe janë ndryshe problemet e psikologu. Te psikologu mund të shkosh për të konsultuar, për të marrë një konsult, një këshill dhe për të bërë një bisedë orientuese që ndihmon jetën e individit për të ecur përpara dhe për mos të ngecur në atë guackën
e trishtimit, të palumturisë, të mërzisë që ata kanë. Ndërsa te psikiatri në momentin që është prishur cilësia e jetës, janë dëmtuar funksionet, në ato momente kërkohet ndihmë. Po ndoshta duhet kërkuar ndihmë që në këtë fazë sepse shifrat ishin shqetësuese edhe në adoleshencë. Absolutisht, psikologu është i pari, është dera e parë ku trokitet, sistemi jonë i referimit umbra. Ndoshta duhet trokasim më shumë te psikologu që mos vim trokasim te psikiatri. Është e vërtetë. Pra, që ta anashkalojmë psikiatrin, duhet të trokasim te psikologu. Në fakt, sistemi jonë i referimit në vendin tonë është shumë i mirë. Pacienti paraqitet te mjeku i familjes, mjeku i familjes pastaj bën drejtimin. Qendrat komunitare janë të orientuara në mënyrë të tillë që kanë staf multidisciplinar. Në qendrat komunitare punojnë psikolog shumë të mirë, punojnë social, terapist dhe mjeku psikiatër. E kemi të mirë thua ti, po shifrat ishin kështu, po ti krahasoj me rajonin se sa psikolog duhet kemi për 100.000 banorë. Ka akoma për të bërë. Ne nuk kemi një numër i madh psikiatrësh, psikologësh dhe punojës social. Duhet që të shtohet numri, duhet të shtohet puna, por realisht punohet. Angela, unë jam e mendimit që duhet të shtohen politikat sociale dhe të ketë më shumë institucione që t'i vinë ndihmë banorëve, sepse sa më shumë qendra komunitare të shëndetit mendor të ketë, aq më shumë do të informohet pjesa e popullsisë se ku të drejtohen dhe si të trokasin. Duke filluar që në shumë qytete, zona në Shqipëri dhe fshatra kanë mungesën e psikologut në shkollë, sepse çfarë bën psikologu në shkollë? Po e marr që kur ato janë fëmijë, orienton prindin ose orienton dikë tjetër të afërm që është kujdestari i fëmisë për ta çuar në vendet përkatëse që ta trajtoj fëmijën dhe ta bëj atë të ecë përpara ashtu sikur se kanë zhvillime të tjera. Nëse do më lejoni të ndryshoj pak këtu, prindrit në shumë raste, prindrit bëhen pengesë për te psikologu janë shumë të kënaqur të shkojnë, por kur psikologu referon psikiatrin, se në fakt psikologu është ai që referon psikiatrin, duke parë ngarkesën e problematikave që ka, prindrit në shumë raste bëjnë barrierë. Bëjnë barrierë. Meqense ndodhem në këtë emision, gjej rastin të ju bëj një thirrje prindërve që të ndërgjegjësohen, sepse problemet e shëndetit mendor, nëse nuk trajtohen në kohën e dur, pra në fillimet e sëmundjes, bën bazë pastaj për probleme të tjera madhore, bën bazë për vetvrasje, shkak për vetvrasje, një arsye që prindet i pengojnë pastaj nuk i çojnë tek psikiatri, të ekzistojë stigma e shëndetit mendor, pra nëse një adoleshent do ketë nevojë të trajtohet për anemin, le të themi, prindit do vraponin dhe do t'a çonin, do t'ja hepnin ato medikamentet për anemin. Ndërsa, nëse do ketë nevojë për të mjekuar ankthin, pra ka bërë ato seancat e terapistë, psikologu dhe psikologu mendon që mbas asaj, gjithashtu dhe ne, duhet bërë trajtimi kombinuar, atëherë prindi heziton të filloj medikamente, sepse ekzistojnë akoma tabut, medikamentet antidepresiv të bëjnë të varur. Mos merë ilaqe, se do bësh i varur, do ngelesh gjithkon bas ilaqeve. Këto janë shpreje populore, por që në fakt na pengojnë në punën tonë të përditshme. Dhe në shumicën e rasteve, adoleshentët janë të ndërgjegjësuar, qoftë në përmjet psikologëve të shkollave, të cilët informojnë, bëjnë fushata sensibilizimi, por edhe në përmjet medjave, internetit, ndërsa prindrit pastaj krijojnë një lloj barriere. Jo në të gjitha rastet. Ndoshta do ishte më mirë që edhe të gjeshin forma alternative për të shmangur medikamentet. Do ishte mirë që të ishte për shembull e di nga farmacia që një nga ilaçet më të kërkuara, ilaç besoj është Xanaxi. Është të mërshme besoj. Xanaxi është anksiolitik. Është anksiolitiku më i thjeshtë i cili nuk do alprazolam, se nëse themi Xanax do e bëjmë reklam firmës. Alprazolam. Atëherë, është anksiolitik i thjeshtë. Tani me një vendim janë ndaluar farmacitë, me një vendim qeveria janë ndaluar farmacitë dhe nuk japin më medikamente pa recetë, sepse anksiolitikët nëse përdoren më shumë se sa 3 javë apo 1 muaj fillojnë dhe krijojnë varësi. Por ankthi kur është i domosdoshëm duhet trajtuar. Ke dëshirë apo nuk ke dëshirë të marrësh medikamente, kur je përballë faktit duhet trajtuar. Trajtimi bëhet me dozat vogla antidepresivi në 3 javët e para anksiolitik. Pra, duam apo s'duam, kur jemi të detyruar, kur është prishur cilësia e jetës, jemi detyruar t'i marrim. Do doja, meqense jemi tek pjesa e diagnostikimit dhe përdorimit të medikamenteve. Shpeshherë gjej veten duke më shkruar klient apo qytetar nga më të ndryshëm që thonë, unë kam kërkuar në internet dhe kam diagnostikuar veten ose më duket se kam filan çrregullim dhe kam shkuar në farmaci të përdor të njëjtën gjë. Ju lutem shumë, i drejtohem të gjithë qytetarëve,
mos diagnostikoni veten nëpërmjet informacionit të internetit sepse është shumë e gabuar. Për këtë janë specialistët që t'ju orientojnë dhe t'ju shpjegojnë qartazi se çfarë shqetësimi psikoemocional mund të keni ju për momentin. Kjo gjë mjafton dhe vetëm me një konsult, nuk është e nevojshme që sepse njerëzit e ngatrojnë kur shkojnë te psikologu mendojnë se do rrimë vite atje. Kështu që nuk është fare e vërtetë. Ju nuk i mbani me zor. Jo, absolutisht. Është një marrëdhënie shumë qytetare, një marrëdhënie e lirë në bashkëpunim me njëri tjetrin, nëse të pëlqen psikologu mund të marrë shërbimin. Nëse jo, ju mendojnë ndoshta ai çaf sa mund të përpunosh, ti bindesh dhe do vi. Jo, nuk kemi kaq magjik. Nuk keni kaq magjik. Po tishim kaq magjik do i kishim zgjidhur të gjitha problemet e shëndetit mendor dhe nuk do kishim këto statistika sot. Nuk do kishim këto. Besoj kishte nevojë për medikamente, nuk kishte më psikiatër. Po. Ndërkohë që minutazhi ynë mbaron, ju njoftoj që diskutimi sot për sa i përket shëndetit mendor vazhdon në orën 22 në darkë me një panel shumë të zgjeruar dhe me një temë ku mund të thellohen në Top Show në orën 22. Unë ju falenderoj juve për pranimin tuaj për këtë diskutim dhe do të shihemi nesër në festë.